Mësimi 10.1. William Shakespeare dhe teatri Elisabetian. William Shakespeare mund të konsiderohet si poeti më i madh anglez dhe një nga dramaturgët më të mëdhenj të gjitha kohërave. Nëse në Itali rilindja u zhvillua deri në mesin e shekullit 16, në Europën Veriore arriti më vonë dhe përfundoi në dhjetëqaret e parë të shekullit 17. Në këto vite u zhvillua rilindja angleze, ndihmuar nga mbretëresha Elisabeta e parë dhe frymëzuar nga kultura italiane, franceze dhe ajo klasike. Periudha elisabetiane dallon disi prej rilindjes europiane për manierizmin dhe stilin barok të vonshëm. Në këtë periudhë Anglia shënoi hyrjen e saj në kohën moderne me shtytjen e zhvillimeve shkencore e teknologjike, siç ishin zbulimet gjeografike të Kopernikut dhe fillimet e kolonizimit të Amerikës Veriore. Mbretëria e Elisabetës shënoi kohën e Anglisë si fuqi e madhe në skenën europiane, si dhe u karakterizua nga një zhvillim i madh kulturor e civil që u quajt në histori si koha elisabetiane. Ky lulozimu u shpre në letërsi, e sidomos në teatr, mbi të gjitha me William Shakespeare-in, Christopher Marlowe, Ben Jonson-in e të tjerë. Të njëjtin zhvillim pati muzika dhe arkitektura ndikuar dhe nga kultura e rilindjes italiane. Periudha elisabetiane quhet ajo periudhë historike e Anglisë, gjatë së cilës mbretëroi Elisabeta e parë, si dhe pasardhësi i saj, James i parë, deri më 1625. Kjo periudhë njohu një zhvillim të madh ekonomik e kulturor. Gjatë mbretërimit të Elisabetës së parë, Anglia u bë fuqi e madhe detare. Pasuri të parrëfyeshme e prisnin sypartrëmburin dhe kureshtarin në botët e reja që po zbuloheshin. Jo shumë kohë më parë, Anglia konsiderohej si skaj i botës, por me zbulimet dhe kolonizimin e Amerikës u bë qendër e saj. Kjo vetëdije e re e fituar ngjalli tek ishullarët zell, dashuri e forcë për jetën, e cila u shkrim në një krenari për gjuhën letërsin, sa të mund të barazohej me gjuhën italiane. Kishte ardhur pra koha për lindjen e një poeti të madh anglez. Teatri Elisabetian u quajt një nga periudhat artistike më të shkëlqyera britanike, i cili lidhe drejt për së drejti me dy emra, mbretëresha Elisabeta e parë dhe William Shakespeare. Teatri organizohej në mënyrë të tillë që të ndiqej nga të gjitha klasat sociale, madje shpesh ndiqeshin edhe nga vetë oborri mbretëror. Në këtë teatr gjuha angleze arriti kulmin e saj sidomos prej veprave teatrale dhe soneteve të Shakespeare-it. Jeta teatrale u përqendrua në Londër. Amfiteatri i parë i kësaj periudhe i hapur për publikun ishte ai i quajtur thjesht teatri, i ndërtuar nga sipërmarrësi James Burbage dhe nga kunati i tij në lagjen periferike të Shoreditchit, më 1576 dhe më pas u krijuan dhe të tjerë teatrë ndër të cilët The Globe 1599. Struktura arkitektonike e përafërt e teatrove Mjellma, Trëndafili, Globi dhe Fati e kishin zanafillën te bujtina e kohës së Elisabetës, sepse oborri i bujtinës ishte vendi më i përshtatshëm për aktorët ndacak që ndaleshin atje për të recituar. Të ndërtesa ishin të përbëra nga tri kate me një shesh të hapur në qendër me qiell të hapur. Skena, paperte që do të thotë se çdo ndryshim në skenë shihej nga spektatorët, ishte një platformë rrethuar nga publiku në tri anët e saj, e palëvishme, e ngritur nga toka 1.5 metra dhe e mbuluar me çati druri, e cila shpesh bëhej shkak për djegjen e tyre si në rastin e teatrit Glob. Në fund të skenës gjendeshin dy ert e hyrjes dhe daljes së aktorëve dhe vendi i muzikantëve. Pjesa lart skenës përdorej si balkon, si për shembull në skenën e famshme të Romeo dhe Julietës, ose si një vend ku aktorët i drejtoheshin turmës, për shembull në fjalimet e Julius Cezarit. Teatrot anglez mund të mbanin deri në 3.000 spektatorë. Veshjet e aktorëve ishin veshje normale të kohës, së zbukuruara me ngjyra të gjalla. Në rilindje, me rikthimin e vëmendjes ndaj kulturës klasike u kthye në modë tragjedia. Lindën gjithashtu edhe tragjikomedia, drama pastorale, melodrama si burime të kombinimit midis tragjedisë dhe komedisë.